Përshëndetje miqtë e mi të dashur, jam i lumtur t'ju them se duke filluar nga sot do t'ju sjell një seri krejt të re të titulluar Letra nga Jezusi. A do t'ju pëlqente të merrnit një letër nga Jezusi posaçërisht për ju? Dhe këto kisha në Azinë e Vogël morën, secila prej tyre mori nga një letër të posaçme, dhe në secilën letër Jezusi zbulon zemrën e tij, ato që ai i do dhe ato për të cilat ndihet zemërthyer. Sidomos për ato kisha jo besnike. Prandaj do të inkurajoheni, do të lartësoheni, mbase me raste do të qortoheni, por do të ngrini sytë drejt qiellit dhe do ta falenderoni atë për përkujdesjen e tij plot dashuri për ne besimtarët. Çdo ditë më duket sikur dëgjoj lajme për dikë që është pushuar nga puna për shkak të besnikërisë së tij ndaj Krishtit dhe fjalës së tij. Çdo ditë mund të qëndroja këtu vërtet me orë të tëra për t'ju treguar raste pa fund për këtë gjë. Në të njëjtën mënyrë, shumë kisha njëra pas tjetrës po konformohen me kulturën laike pagane. E kam normë personale që gjithmonë të sigurojmë që ta kuptoni kur flas nga vetja ime dhe jo nga fjala e Perëndis. Nëse nuk ndërhyn Perëndia, nëse populli i Perëndis nuk zgjohet në kohë, nëse kisha nuk pendohet, nëse ne nuk kërkojmë Perëndin më shumë nga sa kërkojmë rehatin dhe sigurin ton, gjëra do të bëhen më keq dhe jo më mirë. Prandaj dhe letra e Jezusit drejtuar kishës në Smirn ka një domethënie të veçantë për ne sot, për këtë kohë, për këtë ditë, për gjendjen ku ndodhemi. Kudo që të jetoni, në Smirn, në Georgia, apo jetoni në Brooklyn, New York, ose jetoni në Oakland, Kalifornia, apo jetoni në Londër të Anglisë, apo në Sydney të Australisë, kudo që të jeni në mbar botën, kudo që të ndodheni, ky mesazh i sotëm është për çdo besimtar, besnik, kudo që është. Ky mesazh i sotëm është dëshpërimisht i nevojshëm sot për çdo student besnik, në shkollë, për çdo punonjës administrate, për çdo mësues, për çdo drejtor, për çdo person dhe padyshim për çdo mësues dhe predikues besnik të Biblës. Më lejoni t'ju tërheq vëmendjen në ekran, ku do të më dëgjoni mua të lexoj Letrën e Jezusit drejtuar kishës në Smirn, nga Smirna, nga vetë qyteti Smirnës, që tani quhet qyteti Izmirit. Dhe engjëllit të kishës në Smirn shkruaj: këto thot i pari dhe i fundit, që që i vdekur dhe kthehej në jetë. Unë i njoh veprat e tua dhe shtrëngimin e varfërin, por ti e i pasur, dhe blasfemin e atyre që e quajnë veten judenjë, por nuk janë, por janë një sinagogë e satanit. Mos ki frik nga ato për cila do të vuash. Ja, djali do të hedh disa prej jush në burg që të provoheni, dhe ju do të keni shtrëngim për 10 ditë. Ji besnik deri në vdekje, dhe unë do të t'jap kurorën e jetës. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që fryma u thot kishave. Kush fiton, nuk do të preket nga vdekja e dytë. Gjatë mesazhit të shkuar pam letrën e Zotit ton të lavdishëm drejtuar besimtarve në Efes. Ajo ishte një kish që ishte e shëndetshme biblikisht, por e kishin humbur dashurinë e tyre të parë për Jezusin. Ata po bënin vepra dhe e besonin të vërtetën, por gjithçka që bënin nuk e bënin për shkak të dashurisë së tyre për Jezusin, dhe Jezusi po i paralajmëronte ata se mund të largonte shandanin e tyre. Kurse besimtarët në Smirn, ata e ruajtën dashurinë e tyre për Jezusin, gjë që i solli atyre për ndjekje. Të dashur, më dëgjoni pak. Ndodh shumë shpesh që kur dashuria juaj për Jezusin është e vërtet, më lejoni ta përsëris këtë. Kur dashuria juaj për Jezusin është e vërtet, kjo do t'ju shkaktoj vuajtje. Do t'ju shkaktoj vuajtje. Dua t'ju kujtoj se në gjuhën greke, fjala besim dhe besnikëri janë gati-gati e njëta fjalë, kanë të njëjtën rrënjë.
Pse, do të thoni ju, sepse besimi që është një besimi plot, një besim absolut në Zotin Jezus Krisht, dhe besnikëria burojnë nga njëra tjetra. Kur besimi juaj është i plot në Krishtin, ju do të bëheni besnik. Duke i besuar Krishtit, ne e provojmë veten që jemi besnik. Gatishmëria juaj për të pranuar çdo kosto për dikë është shenja më e qartë e dashurisë suaj për atë njeri, pa lepër Krishtin. Si mund t'ja vërtetoni dashurin dikujt, pa le pastaj Jezusit, nëse kjo nuk ju kushton asgjë? Ne shumë shpesh shohim njerëz që mbajnë shenjën Gjoni 3:16. Gjoni 3:16 është zemra e ungjillit, sepse Perëndia e deshi aq shumë botën sa dha. Dashuria gjithmonë jep. Dashuria gjithmonë jep. Me qëra fjala, ky trup besimtarësh në Smirnë është një nga dy, një nga dy kishat, nga të shtata kishat, një nga dy kishat, për të cilat nuk e dëgjojmë kur Jezusin, ti dënoj ata për diçka. Nuk e dëgjojmë kur Jezusin, as që ti korrigjoj ata, nuk shohim as një lloj qortimi. Besimtarët në Smirnë u rreheshin nga bota e jashtme, për shkak se ishin besnik në dashurinë e tyre për Jezusin. Prandaj ata u rreheshin. Dhe për shkak se u rreheshin, edhe përndiqeshin. Për shkak se përndiqeshin, ata e donin edhe më shumë Jezusin. Dua që të shohim bashkë sërish në hartë. Këtu kemi Patmosin, ku Gjoni ishte dëbuar dhe po i bie rrotull, nuk është një rrethi plot, por është një gjysmë rrethi. Mesazhi i parë ishte për kishën në Efes. Mesazhi i dytë ishte për Smirnën. Tani nëse shohim në hartë, mësojmë se qyteti i Smirnës është qyteti modern i Izmirit në Turqi, rreth 57 kilometra në veri të Efesit, siç mund ta shihni në hartë. Smirna ishte një qytet i madh tregtar. Smirna edhe pas kaq shumë vitesh vazhdon të jetë një qytet i bukur. Në fakt, ai është quajtur Stolia e Aziz, është quajtur Kurora e Aziz, është quajtur Lulja e Aziz. Dhe u themelua në vitin 1000 para Krishtit si një koloni greke. Por, rreth viteve 600 para Krishtit u shkatërua plotësisht, nga lidianët. Dhe ai mbeti i shkretuar për 400 vjet derisa romakët e rindërtuan sërish në vitin 195 para Krishtit. Mbajeni mend këtë datë. Dhe për shkak se Roma e rindërtoi, njerëzit që jetonin në Smirnë ndiheshin aq mirënjohës ndaj Romës, aq në borxh ndaj Romës, ndiheshin aq falendërues ndaj Romës, sa që tempulli i parë që ndërtuan ishte ai i Perëndeshës Roma. E dini që Roma e ka marrë emrin nga Perëndesha Roma? Kjo është arsyeja sepse ky ishte qyteti i parë në Azinë e Vogël që ndërtoi tempullin për Perëndeshën Roma. Në fakt, në atë kohë qarkullonte një barcalet që thoshte se njerëzit në Smirna ishin më romak se vetë romakët. Por nuk është vetëm kaq. Ata ndërtuan tempuj për çdo perëndi për të cilin dëgjonin. Si për Zeusin, apo për Sibilin, apo Apollon, apo Nemesin, apo Afroditën. Ndërtuan tempuj për të gjithë perëndit. I kënaqnin gjithë perëndit. Dhe përmendëm vetëm disa. Mund të thoni, Michael, nuk u zgjuam sot, u veshëm dhe erdhëm në kishë për një mësim historie. Do t'ju a shpjegoj sepse kjo ka pafund lidhje me kohën e sotme, me ditët tona, kur ndodhemi në këtë çast të historisë. Nuk është një mësim historie. Këta njerëz që për uleshin për para çdo perëndie të mirë,
Këta njerëz të mirë që adhuronin aq shumë Perëndi, dhe sa herë që dëgjonin për një Perëndi të ri ndërtonin një tempull për të, të njëjtit njerëz që kishin këtë lloj guximi, kishin paturpsin që ata që besonin në Perëndin e vetëm të vërtet dhe të gjallë Perëndin krijues, t'i quanin ata ateist. Mendoni për këtë, përpunojeni mirë në mendjen tuaj. Apo e mendoni? Kjo do t'ju ndihmoj që të kuptoni që djalli nuk ka ndryshuar as një grim, që djalli nuk ka ndryshuar taktikat e ti në 2000 vjet dhe ne po përballemi me të njëjtat taktikat të djallit në ditët e sotme si që përballen ata të kishës së Smirnës rreth 2000 vjet më parë. Asgjë s'ka ndryshuar. Asgjë s'ka ndryshuar. Më dëgjoni me kujdes, ju lutem. Satani jo vetëm që është Perëndia i pështjellimit, por ai është edhe babai i gënjeshtrës. Mund të dëgjoj një amen? A ti i pëlqen që të krijoj pështjellim në mendjen e njerëzve? Pse do që të krijoj pështjellim që njerëzit të mos e bëjnë dot dallimin mes të rremës dhe të vërtetës? Por ja se cili është lajmi i mirë. Jezusi u tha besimtarve besnik në Smirna dhe ai u thot besimtarve besnik në shekullin e 21-t dy fjalë ngushëlluese. Unë i njoh. Thuajeni bashkë me mua. Këto dy fjalë më mbushin mua me gëzim, vetbesim, ngushëllim dhe paqe. Unë e njoh pikëllimin tuaj. E di që jeni akuzuar me të padrejtë. E di që ju qëllimisht po keq kuptoheni, qëllimisht. Unë e di çmimin që ju po paguani për besnikërinë tuaj. Ai e di se çfarë ka në plan djalli të bëj në jetën tuaj, në jetën e familjes tuaj, në punën që bëni ju, në kishën ku shkoni ju, në universitetin ku shkoni ju. Jezusi i di. Dhe pastaj me një herë ai vazhdon të tregoj se kush është ai. Sikur ata të kishin nevojë ta dinin kush ishte ai, sikur kishin nevojë që të rikujtoheshin, sikur ne kemi nevojë që të rikujtohemi dhe përgjigja është po, kemi nevojë të rikujtohemi. Duhet të rikujtohemi çdo ditë, jo vetëm çdo ditë, por në çdo çast të çdo dite. Ne duhet të rikujtohemi. Dhe ai vazhdon dhe ju rikujton atyre, un jam i pari dhe i fundit, un jam alfa dhe omega, un jam ai që çe i vdekur, por u ringjall prej së vdekurish dhe tani jam në lavdinë e qiell. Ah. Sepse asnjë tjetër se largon më shumë frikën se sa fakti se kush është Jezusi. Ska asgjë që e dëbon frikën si fuqia e Jezus Krishtit të ringjallur. Ska asgjë që e shkëmben frikën me besimin veç përjetimit të fuqisë së Jezus Krishtit të ringjallur. Ska asgjë që do t'ju jap më shumë vetë besim në mes të problemeve se sa besimi i plot në Jezus Krishtin e ringjallur. A mund të dëgjoj një amen? Dhe Jezusi po i thot çdo njërit prej fëmijëve të tij besnik, unë jam alfa dhe omega, është shkronja e parë dhe shkronja e fundit e alfabetit grek në rast se nuk e dinit këtë. Ai thot unë jam A-ja dhe Z-ja dhe gjithçka tjetër në mes të këtyre dy shkronjave. Unë jam fillimi dhe unë jam fundi. Unë jam ai që u ringjall prej së vdekurish për të mos vdekur më kurr. Unë jam i vetmi që e ka mundur vdekjen dhe varrin. Unë jam i vetmi që kam fuqi mbi vdekjen. Unë jam i vetmi që kam pushtetin për ta mposhtur vdekjen. Prandaj asgjë s'më mund. Asgjë s'më mund. Edhe ju denjt fetar që besonin te Jahve për të shpëtuar lëkurën e tyre dhe për ta patur mirë me paganët, i tradhëtuan të krishterët. I dorzuan tek autoritetet. Prandaj na thuhet ashtu në vargun 9. Le të shohim bash vargun 9. Do t'ju shpjegoj sepse është shumë e rëndësishme. Në vargun 9 të zbulesës 2, Jezusi i quajti ata sinagogë e Satanit. Kjo nuk do të thotë se ata adhuronin Satanin. Duhet ta shpjegoj këtë se është shumë e rëndësishme. Ai i quajti sinagogë e Satanit. Është e njëjta mënyrë që Jezus Krishti quajti
Pietrin, apostullin e ti kryesor, Satan. E kuptuat? Ai i tha ati largohu prej meje Satan, prit pak ti po e quajm Pietrin, apostullin tën të madh Satan. Po, dhe në të njëjtin kuptim, në të njëjtën linjë, ai e quan këtë sinagogë të Satanit. Pse? Sepse ata po bënin punën e Satanit. Ata po bënin punën e Satanit. Kur Pietri u përpoq që ta ndalonte Jezusin që të shkonte në kryq dhe të përmbushte planin e Atit Perëndi, ai tha, "Kjo është ajo që po përpiqet Satanit më detyroi që të bëj." Dhe prandaj e quajti Satan. Nuk do të thotë se Pietri ishte Satani. Po ashtu as kjo sinagogë nuk adhuronte Satanin. A i keni bërë ndonjëherë vetes pyetjen? A i keni pyetur ndonjëherë veten tuaj se pse njeriu natyror, e kam fjalën për burrin edhe për gruan, për njerëzimin, pse njeriu natyror e urren kaq shumë ungjillin e Jezus Krishtit? E kam fjalën për njeriu natyror, qofshin këta njerëz fetar apo njerëz jo fetar, sepse ka shumë njerëz fetar që jetojnë sipas mishit. Nuk janë ripërtërir kur, nuk kanë rilindur kur, nuk kanë lindur kur nga fryma e Perëndis. E keni pyetur ndonjëherë veten se pse këta njerëz e urrejnë kaq shumë ungjillin? Sepse ungjilli i Jezus Krishtit ekspozon mëkatin dhe fajin e njeriut dhe njeriut natyror nuk i pëlqen kjo. Ungjilli i Jezus Krishtit zbulon gjykimin dhe zemërimin e Perëndis që po vjen mbi të gjithë ata që refuzojnë të pranojnë të vetmin ilaç të Perëndis për fajin, dhe ata e urrejnë këtë gjë. Ungjilli i Jezus Krishtit shpall se njeriu, s'ka rëndësi se sa i shkëlqyer mund të jetë ai ose ajo, nuk mund ta shpëtojë dot veten e tij. Oh, por njeriu natyror thot, jam vet un kapiteni i anijes time dhe Zot i jetës sime. Dhe e urrejn këtë gjë. Ungjilli i Jezus Krishtit shpall se vetëm dhe vetëm përmes kryqit të Krishtit njeriu mund të marr faljen dhe të ketë jetën e përjetshme, kurse njeriu natyror refuzon ta pranojë këtë gjë. Ky është thelbi. S'duhet ju shpëtoj kjo, s'duhet ju shpëtoj kjo, s'duhet ju shpëtoj, ju lutem. Jezus Krishti i ringjallur dhe i lartësuar në lavdi do që të gjithë besimtarët e tij besnik, të gjithë fëmijët e tij besnik që po përballen me vështirësi, Jezusi do që të gjithë fëmijët e tij të friksuar të dinë, Jezusi do që të gjithë fëmijët e tij të trembur të dinë, Jezusi do që të gjithë fëmijët e tij të pasigur të dinë se ai dhe vetëm ai ka gjithë pushtetin, së dyti që ai dhe vetëm ai di gjithçka, dhe së treti që ai dhe vetëm ai ka një qëllim në çdo gjë. Së pari, Jezusi ka gjithë pushtetin. Dhe Jezusi do që ti kujtoj ata për pushtetin e ti, dhe po u thot, unë kam qenë këtu për para krijimit dhe unë do të jem këtu kur gjithçka të shkatrohet. Askush nuk vjen për para meje dhe askush nuk vjen pas meje. Unë kam krijuar gjithçka, unë kontrolloj gjithçka, unë vdiqa dhe ata mendua se me kaq mori fund. Por ditën e tretë unë u ringjalla sërish. Unë e kam mundur armikun më të fuqishëm nga të gjithë, dhe ju duhet të dini se unë e munda vdekjen dhe e munda varrin, dhe e vetmja gjë që duhet bëni është të besoni në mua, të besoni në mua me gjithë zemrën tuaj, të besoni në mua me gjithë intelektin tuaj, dhe unë do t'ju shpëtoj nga çdo lloj vuajtje që mund t'jeni duke kaluar. Unë do t'ju shpëtoj nga çdo pikëllim që mund t'jeni duke kaluar. Unë do t'ju nxjerr fitimtar nga çdo tundim me cilin po luftoni. Unë do t'ju nxjerr fitimtar mbi çdo akuzë të padrejtë që po bie mbi ju. Unë kam pushtetin, Jezusi thot. Se ai ka gjithë pushtetin. Kush ka gjithë pushtetin? Jezusi. Së dyti, ai i di të gjitha gjërat. Ai i di të gjitha gjërat. Ai nuk di vetëm se çfarë ju shqetëson. Ai nuk di vetëm se çfarë ju pikëllon. Por ai po ju mban për dorën në mes të këtij pikëllimi. Mund të mos e ndjeni prekjen e tij, por ai po ju mban për dorë në gjithë problemet tuaja. Dhe Jezusi po thot se çfarëdo përshtjellimi dhe pikëllimi që mund t'jeni duke kaluar,
Unë e kam përjetuar vetë. E kam kaluar vetë, kam kaluar edhe më keqë. Njerëzit mund t'ju quajnë të varfër, por unë ju quaj të pasur. Njerëzit mund t'ju quajnë të paditur, por unë ju quaj dietar. Mos e dëgjoni akuzat e tyre të padrejta, sepse unë e di të vërtetën. Unë e di të vërtetën. Ai jo vetëm që ka gjithë çfarë. Ai jo vetëm që i di të gjitha, por së treti. Ai ka një qëllim për çdo gjë. Ai ka një qëllim për çdo gjë, për çdo hap. Ai ka një qëllim. Kur djalli ju tundon, ai ju tundon në mënyrë që të përpiqet që t'u shkatrojë. Por Zoti juaj sovran, Zoti Jezus sovran, Jezus i ringjallur, i lartësuar, në lavdi, dhe që do të vi shpejt për të sunduar dhe mbretëruar, ai e shndërron tundimin tuaj në sprov, në mënyrë që t'ju jap fitoren. Të shojmë vargun 10. Mos ki frik nga ato për të cilat do të vuash. Ja, djalli do të hedh disa prej jush në burg që të provoheni, dhe ju do të keni shtrëngim. Më dëgjoni me kujdes. Dëgjoni se çfarë thot më pas. Dëgjoni pak se çfarë thot më pas. Ai thot për 10 ditë. Për 10 ditë. Çfarë do të thot kjo? Do të thot se do të jetë vetëm për një kohë të kufizuar. Nuk mund të vazhdoj përgjithmonë. Unë mund të lejoj të keqen që të lulëzoj për pak kohë, por vetëm që gjykimi të jetë më i madh. Atë që Satani e synon për të keqen, unë do ta kthej në të mirë. Ato që Satani provon për t'ju shkatruar juve, unë do t'ju akthej në bekime. Atë që ka projektuar Satani kundër jush, unë do t'a bëj që të kthehet për të mirën tuaj. Pse? Pse? Mendoj se Jezusi do të përgjigjej, nuk vendos fjalë në gojën e Jezusit, por këtë e di sepse ai e ka thënë te Gjoni kapitulli 10, vargjet 28 dhe 29. Ata që ati im mi ka dhënë, nuk do t'i humbas kur. Prandaj, a i humban në pëllëmb të dorës së ti dhe asgjë nuk do t'ju ndodh juve nësa i nuk e lejon. Të gjitha përndjekjet e tyre, apo akuzat e tyre të padrejta, të gjitha ngacmimet e tyre, apo diskriminimet e tyre, apo gënjeshtrat e tyre, do të shumëzohen me zero. Do të shumëzohen me zero. Thuajeni me mua, do të shumëzohen me zero. Dhe ata janë të dënuar që të dështojnë. Kur ju e vendosni besimin te kush? Te Alfa dhe Omega.